Përshëndetje, përshëndetje shenja krepi dhe mirë se vini në parashikimet e përjashme për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle, ndoshta me pak vones, por që ja ku jemi. Mos harroni like, follow, share, mos harroni të na ndiqni edhe në kanalin tim në YouTube, bëni subscribe, aktivizoni zilen, keni të postuar hënën e plotë në shenjën e binjakëve dhe ka një ndikim goxha të fortë tek ju banesa e 8, shumë të fortë, madje do thosha karmike. Ju leverdistëve në ta dëgjoni. Nëse jeni të rinj këtu ku jemi aktualisht në TikTok, është repar që po më shikoni dhe po dëgjoni dhe për një kanal në YouTube, po, më gjeni dhe në YouTube, më gjeni me po të njëjtin emër si këtu, Zodiac Oracle, mos nguroni, aktivizoni zilen, bëni subscribe, na sugjeroni dhe të miqtë familjarët tuaj, sepse, pse jo, të rritemi, të zhvillohemi, jemi një komunitet, pak a shumë po pëhemi një familje, me sa po shikoj dhe nga komente tuaja, dhe ju faleminderit jashtë mase për mbështetjen, por pse mund të kemi dhe çik më shumë. Mos harroni që janë parashikime të përgjithshme, nuk janë as pak personale, për parashikime personale më shkruani tek linku që keni në bio. Dhe kjo javë për ju është lodhje, mundim, përpjekje, por dhe me shumë shpërblim. Dhe të njëjtën gjë do ju thosha dhe të njëjtën gjë do keni edhe në YouTube, po të shkoni ta dëgjoni, qoftë edhe sikur për, sa thua, kureshtje, qoftë. Atëherë, po, është një javë e mundimshme, e lodhshme. Ka lidhje me financat, ka lidhje me financat, ka lidhje me të kaluarën, ka lidhje me peshën, mbi supet tuaja, me detyrimet që keni dhe që i ndjeni shumë të mëdha, por që në fund keni dhe për t'ja dalë me shumë sukses. Kështu që qëndroni në këmbët tuaja, qëndroni të fort, mos u dorëzoni, kini besim tek vetja juaj dhe të aftësit tuaja, kini besim tek fati, tek universi, çfarë do të gjë që ka për të rregulluar. Dhe në qoftë se keni pas madje probleme me shëndetin, do i kaloni, çdo gjë do të shkoj për më mirë. Dhe përsa i përket çështjeve të karrierës, dhe përsa i përket çështjeve financiare, dhe përsa i përket çfarë do të gjë që thjesht do pak këmbgulje më tepër, dhe që çon drejt suksesit. Kështu që nuk ka rëndësi se sa vështirë keni për ta përjetuar këtë javë, me sa ngarkesë mbi supet tuaja, rëndësi ka rezultati dhe rezultati ju shpërblen. Dita e sotme, çfarë ti parësh ka pas? Rënje maskash, jeni përballë me persona dhe i keni thënë të vërtetat për atë që realisht janë, dhe në qoftë se nuk ka ndodhur kështu, më thënë në qoftë se nuk keni qenë në përballje me të tjerë, keni qenë në përballje me veten tuaj dhe ka qenë dhe me vështirë akoma. Kështu që disa të vërteta ja keni pranuar vetes tuaj, disa gjëra që nuk shkojnë, i keni pranuar se nuk shkojnë vërtet, pra keni pas guximin dhe kurajon të shkëpusni marrëdhënie toksike pikë së pari me veten tuaj. Keni arritur të shkëpusni marrëdhënie tuaja me frikën, me pasigurin, me të thuash të fshehurit pas gishtit tuaj për juve, do të thënë, në lidhje me veten tuaj, pra keni parë realitetin për atë çka është dhe e keni pranuar realitetin për atë çka është dhe keni parë të meta tuaja dhe ku çaloni dhe normalisht prej këtej në vazhdim e keni më të lehtë të bëni përshtatje dhe ripërshtatje. Por nuk mund të përjashtoj edhe mundësinë që t'jeni përballur me të kaluarën, me problemet e kaluarës, me persona të cilët ju janë hequr si diçka, por kanë qenë diçka tjetër dhe tua keni përplasur të vërtetat në fytyrë për atë çka realisht kanë qenë. Sot dita pra, i vjen që ka ndodhur këto ngjarje. Përsa i përket ditës së nesërme, po, sigurisht që nuk ka qenë lehtë dita e sotme, sigurisht që mund të ndiheni të fragmentuar, do me thënë cop-cop, mund të edhe të keni dashur së tatuash, i keni rëzuar vetë maskat si kurse tash, dhe keni pritur që të tjerë të kuptojnë, apo t'ju falin, apo t'ju japin një mundësi tjetër, por nuk ka ardhur kur kjo gjë dhe nuk, me sa duket, nuk do vi, dhe kjo gjë ju shkakton mërzitje, ju shkakton frikë, si të jetë vetë refuzimi ju shkakton frikë, dhe nuk ka se të jetë me se zbër një refuzim që a bën dikush, mund të jetë refuzimi që ndjeni kundrejt jetës, për shumë të përjashtuar nga jeta, nga mundësit, nga fati, por që mos mendoni humbjet, të shikoni të ardhme, një trashi kjo javë është qike vështirë, ose ka trysni, por që si të jetë ju shpërblen me rezultatet. Kështu që po, ditën e marrë do të keni këto lloj ndjesish, të fragmentuar, të lodhur, të humbur, të përhumbur, po ja ku jeni ditën e mërkur dhe unë e di se çfarë ju them dhe ju e dini shumë mirë, që unë gjithmonë ju them ashtu, gjërat ashtu sikur se realisht janë, dhe ditën e mërkur keni një ndriçim të trurit tuaj, një ide, një frymëzim, një çfarë dulli gjë qoftë, që ka për të sjellë një sukses shumë të madh për më tepër, ju ndihmon të bëni diferencën. Pra ju ndihmon të shkoni më tej, të bëni diferencën, të çani rrugën, të arrini rezultatet që ndoshta asnjëherë nuk keni pritur se do i kishit. Kështu që diferenca arrihet në jetën tuaj ditën e mërkurë, pavarësisht vështirësive që përballeni me to ditën e hënë dhe ditën e martë.
Përse i përket ditës së enjte, ditën e enjte punë e madhe, se po prisni dikë dhe nuk po vjen, ka arë momenti i ndarjes, pra mos, dhe kuptoni shumë mi që nuk keni qatë të prisni më, e kuptoni shumë mi që ka arë momenti të pranoni realitetin për ato qka është, dhe se ai person që po prisni nuk do vinë më kur, apo jo mundësi pse jo që po prisni nuk do vinë më kur, dhe tu keni ndarje nga ai person, ose nga ajo e kaluar, ose nga ajo, ose atuash nga i mos realizim. Këtu përfundon diçka, dhe mbase ndoshta në fillim do pezmatoheni, do mërziteni, por më pas do kuptoni se ishte gjëja më e mirë që mund të ndodhte. Fundja, çka do rinë të prisni më. Ajo çka kishte për të ardhur do vinte, por desa nuk erdhi, tutje dhe ju. Kështu që kjo dita e enjte. Por sa i përket ditës së premte, ditën e premte jeni në energjinë tuaj maskullore krijuese, jeni dhe ju një shenjë që mos harrojmë që planeti i parë ta themi ose planeti s'po vjen fjala. Planeti i parë që ka kryesuar në astrologjinë të paktën e lashtë, le të themi, nuk vjen si ta formuloj sepse po flasim për Marsin këtu. Dhe Marsi ka qenë planeti i parë që ka kryesuar para se të zbuloj Plutoni. Pastaj u atribua Plutoni juve si planet udhëheqës, por që së do shtjetë jeni dhe në ndikimin e Marsit dhe në ndikimin e Plutonit. Ndaj edhe po ju them se dita e premte është ditë e primi, është një ditë të cilë mund të shtëzoni për të arritur çfarë do gjë që vinë në kokën tuaj. Pra duke qënë se kjo ja vjen me, statuash, ndryqim të trurit, pa varësisht se çfarë gjë do të largoni akoma nga jeta juaj apo çfarë do të largohet nga jeta juaj se nuk realizohet, dita e premte ju nxjerr në veprim, do me thënë në sulëm për të arritur ato qëllime dhe objektiva tuaj. Ashtë energjia maskullore, energjia maskullore është energjia e krijimit, e të shkuarit gjërave nga pas, e aksionit, e veprimit. Kështu që vazhdoni, vazhdoni dhe realizoni çfarë do të gjësh që keni për të realizuar, sepse pengesa nuk ka. Ditën e shtunë, gjeni shpirtin, jo tamam shpirtin tuaj binjak, shpirti binjak është tjetër gjë. Mund ta gjesh shpirtin binjak tek fëmia, mund të gjesh shpirtin binjak tek partneri, mund të gjesh shpirtin binjak tek mami, babi, shpirti binjak mund të jetë kudo. Por këtu po flasim për gjysmën tuaj, atë flakën tjetër, pjesën tjetër që digjet po njësoj si ju dhe ju jepet mundësia ta gjeni, ju qeni vetëm ditën e shtun, por ju që jeni me dikë, mund të kuptoni më në fund se jeni me personin e dur dhe se është vërtet gjysma juaj dhe meni vendime të rëndësishme në lidhje me këtë gjë, që mund të jetë finalizimi një marrëdhënieje. Dhe përse i përket ditës së diel, këtu kuptoni pjesa me tani, po them ditën e shtunë që shumë prej jush e gjeni këtë person, ose të pak të kështu do ju duket se keni gjetur. Unë do thosha, mundoni të jeni me këmë në tokë, në që se jeni me këmë në tokë dhe ka baza jo që ka mendoni, atëre dita e diel, ose ditën e diel nuk jeni ju pjesë të kësaj gjëje, pra të mashtrimeve. Por që, po dita e diel, është një ditë e cila ka për bazë mashtrimin, është një ditë e cila ju bën të shikoni gjërat me sy roz ose më të bukur, më të zbukuruar ose më optimist nga ç'duhet, kështu që bëni kujdes, është ditë gatresash, është ditë konfuzioni, është ditë e cila idealizoni personat dhe situata, është ditë që mund të gaboni, mos harroni Saturni dhe Neptuni janë në shenjën e peshqve dhe ndikojnë drejt për së drejti tek ju. Kështu që me kujdes, çfarë do gjë që ka të bëj me financa, me kujdes se çfarë do gjë që ka të bëj me me dashurin, okay? Kujdes me këto gjëra pra, kujdes shumë.